Zvicër burra shumë fort ishin. Zvicër është. Elkavia ishin. Dishka tjetër, bro. Ka. Qa ishin? Zvicër ma shumë. Elkavia. Qa e Elkavia? Po të shkaj qënë për më të shumë krejtë. Shush ko me në shumë krejtë. Aha. I do në veç dy thoi këndorë. A më një qënë. Shumë të fort burra, da. Ka. Allah. Ja, u qohë e ecë, se. A, në më përfoli bila, më përfoli bila kështu. Onë përfoli bila po thamë, këta e menojnë krejt edhe s'folin. A për një, onë e foli edhe thamë. Se, një përdoj. Qa thua e dona, qa flet, qa thua. Kështu ta krejt. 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 Qa thua e dona? Qa s'ku më? El kabjes. Ma s'pojnë në të di që është ajo. Qika ju të udal kështu. Vas? Qika ju të nuk udal për te ja, po? Që ki bëmë me bëmë qikën? Aha, ka bëmë gjysën e punës. Po, qka ta sho? Më që të në thash? Burat zvitin e të port. On e kalzua dhe kërshin. E diti kjo, përse? Kjo e diti. Pa, s'ku e këtë prishtë që në krejtë.